Suri. Me që u dhe rasti se mu se kam bërë në një inserim të tjil, existon dhe një tjetër super mashtrimi i kryeministrit ku i atribuon gjyshes vet një shprehje klasike që është filozofisë, kështu që duhet ta sqaroj edhe këtë. Që është? Që është të gabosh është njerëzore, të këmungulësh është diabolike. Kjo është një shprehje latine, errare humanum est, perseverare est diabolicum, që nuk i atribuohet gjyshes së Edi Ramës, për fat të keq të tij. Por gjithsesi kjo, ky ndoshta nuk është mashtrim. Fakt që Rama s'ka lexuar, por e ka treguar gjyshja, ai mendon se është gjyshes. Ky mund të jetë rasti vetëm kur ky nuk gënjen me dëshirë. Nuk e di më e ka treguar gjyshja apo jo, sepse edhe në Izrael për shembull ka pretenduar një zgjuarsi të madhe të gjyshes. Megjithatë, gjithsesi ja ka treguar apo jo gjyshja që un nuk e di. Ai ka pretenduar se të gjyshja i përdorte Twitter dhe Facebook-un, s'kishin dalë akoma, por gjithsesi këto janë të njohura, po rëndësi ka që po fillove me plagjatura, pra me vjedhje të fjalëve. Këto të tjera pastaj fillojnë edhe të duken si normale, sepse në çështjen e pasaktësisë, e pandershmërisë, me që Rama thotë të tjerëve i pa dhe, i pa fe, i pa mend, të paktën në çështjen e kryeministrit dhe mund t'i themi plagjat ose vjedhës shprehjes dhe thënies që nuk janë të tija. Kështu që në këtë kuptim a i e përdor një herë e hedh gjën e hedhi den, po në gjithi, dakor, nuk gjithi kjo është një gjë tjetër, por të sjellësh një